Dhe më tha që 15 minuta jam të nejtë të e prit dhe era bi vjen shumë e mirë. Prit se na me syza kena problem, Lin. Na havëllohen syzat në sekund. O, Zot sa e mirë. Taman qysh kam qef unë të pjekne mirë. Krokante. Ku qëllut bash sot shumë kamerman këto, hajtë shkoni pushoni. Se pe hojmë vetë na. Ej, tepër bi vjen era e mirë. Kjo është Picë e pizza e shnetshme. shëndetshme, po. Mos u ankoni tani jo, s'po muj me majt dietë se po më hahet një picë. Qe, haje Tash mund picën. është me pres pas dëshirës. Realisht nëse dojna me bo rollat, Shumë është e mirë nxehtë. Ama me një pirun? Është mirë me mbulu, A, për shkak mos zbut, mos që me zbut, po. jep mundësin mo. Po, kur e bëni rollat me këtë letrën, thehet, pastaj bëhet rollata, po besoj e din krejt. Len, mos ma le se unë e ha qështu pa e prej, pa e qitë në pjatë. Ma një pjatë, Len. Me tha mozzarella u shkri S'me e komplet. pa thirë, ta hopë. S'pe dia unë aty penzojnë hapësirën.